Zoti Skënder, e lam pikërisht bisedën tek momenti që shtëpia u përmbyt. Po, nuk ngeli asnjë gjë. Brenda në shtëpi. Dhe konkretisht kur ndodhi përmbytja? Flasim për përmbytjen e fundit, sepse disa herë është përmbytur banesa juaj. Ajo disa herë vjosa, mirë aty vjosa sa herë që ka ardhur, e ka dalë aty të punë është po thuaj çdo herë. E përmbys se ashtu vin pozicioni vijosës, ne jemi afër, vijosës e gati 100 metrë jemi. 100 metrë larg lumit. Nga lumi, aty. Ra komplet që ati e shpis, komplet. Ka ngelur një koridor i tashi edhe një dhomë që ka ngelur pa shembur, kurse tjetra komplet tëra. Edhe ashtu janë. Dhe ku jetoni? Ati e jetojmë. Nuk jeni larguar nga shtëpia? Jo, po ku do vemi? Jetoni pikrisht në atë koridor dhe në atë dhomë? Në atë koridor e në atë dhomë që kemi dy burrë e grua. Ati e. Por, ju keni ardhur të studio të kërkoni ndihmë, kuptohet qartë. Por, çfarë ke menduar së bashku me Dritën e cila dhe ajo është 71 vjeç sot? Po. Nuk ka fuqi më të punoj. Çfarë keni menduar? Si ça do më ja diësi na jep Zoti. E kuptoj. Gjithsesi duhet të mbritni forcat. Po. Shkak të varfërisë, të pamundësisë, nuk mundeni qoftë një dhomë të ndërtoni për të jetuar dhe për të pleqëruar së bashku me bashkëshorët. Po, nuk blejmë dot ilaçet. Ne jemi të dy të sëmuar. Ne operim të dy. Bashkëshorët janë nga se është operuar? I me shoqe është operuar në a pandesiti na me gurën në veshka, na mirë thash veshka. Pra ka kryer disa operacione? Po, po. Gjatë jetës? E, për së fundi, u operoj dy sytë se nge ligjore, të dy sytë. Edhe unë një sytë e kjur a pandesitin e mora gurë në tentrit e lere që bëtë. Kur vinë e mira, vinë zaderën. Ne në erdi për keqë. Si përbaloni sot jetesën të dy? Qa do përja punojnë ma ty në shpijit të dy. Pasi ju e një 79 vjeqë dhe besoj nuk keni më fuqin për të punuar. Po s'kemi bukë. Po ku do ashtu? Në zirëm bukën e gojës, moj. Vetëm për bukën e gojës. Punoni vetëm për bukën e gojës? Po. Që në do bëjmë tjetër? Njërisë të jetë ndimë sa herë kemi vajtur, të gjithë i kanë ndimuar, milen kone e lumit, zdo ndimë vajti në katë tretë, vajti në majtë mali, të kënë një sërdi një thesë mjellë. Pra nuk keni marrë asë një lojë ndime? Urdo? Nuk keni marrë asë një lojë ndime? Jo, fare. Në zonë ku jetoni? Ati e ku jemi ne, fare, hiqë. Jetoni prej 6 vitesh pikërisht në këto kushte, në këtë shtëpi. Ja, aty, po të hyqë, është këputur gjithë ma këshu, këto dy dhomat këteja janë farë. Por, kjo shtëpi ka dalë pa banushme, besoj? Po, ajo e pa banushme, është fare, e gjitha jo. Nuk keni frikë që jetoni? Po, ku do vemë? Ku do vemi? Aty e. Dhe rara. Qa do vemë? Rezikoni jetën? Po, pa tjetër. Ku do vemë? Me një dhomë që rrimë të dy, shikojmë sytë në qëllë i abim të ashtë për dyre të ashtë. Dilan dhe a ujë, dil këte a ujë. Kusë të në dhigjojë, të në ndimojë pri. Një stre kokë të papëm. Eurojmë dhe lutemi të gjithë për familjen tuaj. Të falenderojë, zonja Drita. Ju falenderit. Ndoshta të gjithë së bashku mund t'ja dalim. Këtë emision mund t'ju shërbej, mund të vlej.
që këto mesazhe që ju përsollët së bashku me bashkëshorten tuaj mund të shkojnë pikërisht në veshin e dur tek ato institucione të cilat duhet të reagojnë dhe të marrin masa për familjen tuaj. Lungoja, faleminderit. Inshallah, do Zoti na ndihmojnë. Vetëm për stërim.